Pensionet, sigurimi vullnetar sa nevojitën për plotësimin e viteve të punës, si mund të përfitohet nga skema, kushtet dhe dokumentat. Qytetarët që kanë mbushur moshën për pension, por nuk plotësojnë kushtin e viteve të punës, pra që kanë më pak se 15 vite, por edhe ata që duan pension më të lartë, mund të përfitojnë nga skema e sigurimit vullnetar. Instituti i Sigurimeve Shoqërore bën me dije kategoritë që mund të përfitojnë nga kjo skemë, dokumentat që duhen dhe çfarë është më e rëndësishme, sa varion kjo pagesë dhe në cilat raste aplikohet zbritja. Sigurimi shoqëror vullnetar, një mundësi më shumë për të gjithë ata që kanë periudha të paplotësuara kontributive. Në këtë skem përfshihen të gjithë shtetasit shqiptar që kanë mbushur moshën 18 vjeç dhe akoma nuk u ka lindur e drejta për ndonjë përfitim nga skema e sigurimit të detyruar. Për një kohë dhe shkaqe të caktuara nuk mund të sigurohen nga skema e sigurimit të detyrueshëm. Janë të siguruar me skemën e sigurimit të detyrueshëm dhe kërkojnë që nëpërmjet sigurimit vullnetar të rrisin të ardhurat e tyre dhe sfundmi nuk janë pjesëmarrës në skemën e të vetpunësuarve në bujqësi. Sigurimet mund të paguhen jo vetëm në vitin korrent, pra në këtë rast jo vetëm për vitin 2021, por edhe për vitet e kaluara, si llogaritet. Por si llogaritet kontributi vullnetar. Instituti i Sigurimeve Shoqërore sqaron, kontributi vullnetar llogaritet në kufit e pagës minimale dhe maksimale të caktuara nga Këshilli i Ministrave dhe paguhet nga pensioni i siguruar në shumën dhe afatin e përcaktuar në kontratën e sigurimit vullnetar. Kjo do të thotë që kontributet mund të derdhen për paga që variojnë nga 40.000 lek që është pragu minimal deri në 176.4 që është edhe paga maksimale. Masa e kontributit që duhet paguhet për sigurimin vullnetar nga personi interesuar është e barabartë me masën që paguhet për degën e pensioneve, sipas pagës minimale të miratuar në periudhën kur bëhet pagesa. Bën me dje Instituti i Sigurimeve Shoqërore. Kështu, kuota mujore e sigurimit vullnetar në vitin 2024 është 8.640 lek që i korespondon ma pagës minimale mujore 20.000 lek herë 21.6%. Po skema ofron edhe lehtësi nëse ju do të parapaguani. Pra nëse në janar do të paguani kontributet për gjithë vitin, atëherë aplikohet 6% zbritje. Për pagesat paradhënie aplikohen zbritje në varësi të kohës kur kryhet pagesa. Kështu, nëse do të parapaguani për vitin në vijim, në fillim të periudhave do të ketë zbritje 6% mbi shumën për një pagesë jetore, me kusht që pagesat realizohen brenda muajit janar, 3% mbi shumën për një pagesë 6 mujore, me kusht që pagesat realizohen përpara fillimit periudhës 6 mujore që do të mbulohet me sigurim vullnetar, 1.5% mbi shumën për një pagesë 3 mujore, me kusht që pagesat realizohen përpara fillimit të periudhës 3 mujore që do të mbahet me sigurim vullnetar. Si paguhet? Për të përfituar nga kjo skem, mjafton të paraqiteni në agjensinë lokale të sigurimeve shoqërore. Përveç fotokopjes e librezës së punës, duhet po ashtu fotokopje librezës kontributeve në rast se disponohet, si dhe fotokopje kartës së identitetit. Pas informacionit të marrë nga inspektori i sigurimit vullnetar, bëhen llogaritjet e periudhës së punës, konstatohen periudhat boshe dhe dakordsohet për periudhat që qytetari është interesuar që t'i mbulojë me sigurim vullnetar. Inspektori i sigurimit vullnetar i Agjencisë Lokale të Sigurimeve Shoqërore plotëson dokumentin tip urdhër vendimi dhe i jep atë të interesuarit. Me urdhër veprim sqaron mëtej ISSH, personi interesuar paraqitet në bankë për të bërë pagesën. Me kryerjen e pagesës ai paiset nga banka me mandat arkëtimi. Pas marrjes së mandatit të arkëtimit, personi interesuar i kthehet tek inspektori i sigurimit vullnetar me të cilin lidh marrëveshjen e sigurimit vullnetar që nënshkruhet nga personi interesuar dhe inspektori i sigurimit vullnetar. Një kopje mandatit i dorëzohet inspektorit në momentin e nënshkrimit të marrëveshjes. Pas nënshkrimit të marrëveshjes, inspektori i sigurimit vullnetar është i detyruar që të bëjë pasqyrimin në librezë të kontributeve të personit të interesuar, ose të hap librez kontributesh në qoftë se nuk ka.